90% e fëmijëve në mamës të komunës Kolç të Kuksit kanë bojkotuar mësimin. Shkak për këtë masë ekstreme të ndërmarrë nga prindrit e nxënësve, është bërë një konflikt i nisur prej kohësh mes banorëve dhe kompanisë që shfrytëzon hekurnikelin në fshat. Nxënësit kanë mbështetur vendimin e marrë nga prindrit që pretendojnë të mos i çojnë në shkollë deri në zgjidhjen e konfliktit. Tut na prej policisë ose zvim shkollë. Të shumë, po, në kanë ko babalor, shtaj na zvim. Unë kam babin burg. Ne duhet të mbrojmë venin tonë, këtë vend kemi, edhe për këtë asyje nuk kemi arë në shkollë. Desët në nëzirin babalor tonë nga burgi, ne nuk do të vim shkollë. Pa më gjërë me që mbërg, për burgi unë nuk vëjë shkollë, sepse unë e jam i mërzit. Drejtori shkollës 9-vjeçare thotë se në mësim kanë shkuar vetëm 11 nxënës, ndërkohë që mësuesit janë shpërndarë në të gjithë fshatin ku kanë nisur negociatat me prindrit për rikthimin e të vegjëlve në shkollë. Aktualisht kanë 11 nxënës në mësim. Gjithsej kanë 100 nxënës në shkollë. 11 i kanë mësim të cilët jam të vazhdojë mësim on bashkë me mësuesin e gjuhës letërsisë, mësuesit e tjerë i kanë nxjerrë të gjithë tek banorët e fshatit, me kontaktu me se cilin prind për mosardin e fëmijëve në shkollë. Një ditë më parë, gjukata e rrethit gjyqësor Kukës ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për 5 banor të fshatit, ndërkohë që për 6 të tjerë është lënë masa detyrim paraqitje. Banorët e Mamzit u prangosën pasi kundërshtuan punonjësit e policisë për vijimin e punimeve nga ana e kompanisë, e cila disponon të gjithë dokumentacionin për shfrytëzimin e mineralit të zonës.